ти, ме бонесете туа, и хен грен поп дьета то мира. То те ви кейч то ви. Ме вен кейч пенде. Се вен кейч. Пор дьета то са фат ю, е си да мос пара то пезет пальца чича ти пасам грен, да нуке кам шиу. Ka ndëruar jetën në moshën 79 vjeçare, aktori e humoristi Skënder Sallaku. Gjithë vitet e jetës së tij Sallaku i kaloi në skenë. Filmat ku artisti popullit ka spikatur janë Estradat në ekran. Kur i qen maskat. Po ju meti derën gojë. Quhetja e fundit dhe cirku në fshat. Miqt dhe bashkëpunëtorët e tij, Suleman Dibra ishte drejtuesi i Estradës, Veveli Rada thonë se Sallaku ka qenë një artist i kompletuar. Për mua ishte i parritshëm, për mua ishte i parritshëm, jo vetëm në punë, që ishte i palodhur në çdo drejtim. 40 vjet me Skënder Sallakun në teatrin e varietesë të Tiranës. Skënder Sallaku, një aktor, një mjeshtër i skalitjeve të karaktereve. Skënder Sallaku ishte një klon i lindur, ndoshta më i miri në Ballkan. Skënder Sallaku kishte 10 ditë që ishte në reanimacionin e QSU-s dhe ndroi jetë për shkak të një sëmundje të rëndë. Kryeministri Edi Rama përmes rrjetit social Facebook ka ngushëlluar familjen e të ndjerit. Lajmi i trishtueshëm vdekja e Skënder Sallakut, humorist popullor që në kohë të zymta bëri të qeshin pleqe fëmijë, ngushëllime familjes. Kryetari i Bashkisë së Tiranës Luzim Basha shprehu hidhërimin e tij për ndarjen nga jeta të aktorit Sallaku. Ndarja nga jeta e legjendës së humorit Tirana Skënder Sallaku më trishtoi pamas. Pak javë më parë u takuam në bashki, për cilëte si gjithmonë po atë humor dhe optimizëm që e shoqëronte emrin dhe praninë e tij prej dekadash. Skënder Sallaku ishte një nga artistët më të dashur për çdo qytetar të këtij vendi, pavarësisht moshës, ngushëllime familjes, miqve dhe ardhshëve të tij të shumtë. Ngushëllime për familjarët e të ndjerit përcolli dhe ish kryeministri Sali Berisha, ministra e kulturës Mirela Kumbaro dhe prefekti i Tiranës Sadi Volpsi. Ike e Skënder Sallakut nuk do të kalojë në heshtje, pasi Bashkia e Tiranës në datën 12 shkurt organizon homazhet në nder të artistit të popullit nga ora 11 deri në orën 13 në hollin e teatrit kombëtar.